ishte fantastike, njëra më belhol se tjetra. Kemi kënaqësinë dashurmiq sot të fillojmë shown satirik, gazetaresk, komik, Take Off. Sa ishte? Take Off. Take Off. Take Off. Po Take Off është momenti kur do të ngrihet avioni, thot piloti tani po ngrihemi. Take Off. Take Off. Take Off. Një dua vogëlje. Natyrisht këtu do të trajtojmë probleme nga më të ndryshme, siç e shikoni edhe këtu. Urime. A? Urime. Urime që urime. Të hapën agron. Kush u hap? Domethënë na u hapën. Kush të tërve na shapur për çfarë? Na u hapën negociatat agron. Ë, që smer vesh. Negociatat me kë? Për të hyrë në BM, o, ke marrë vesh apo s'ke? Shesh. Çfarë Uapën agron, uapën për të tërë. Ne në bëhe? E? O, goca, mos a shumë, së fali se më kësë edukati që qesh këshu, po gjithmo kur këshu të gjoj bula liqe, që i thonë ndryshe komar liqe, ne në bëhe, po ata thanë në në kushte, o Gjefri. A, i ziu ti që ke rëndë dhe ti prej kazanit mediatik. Kazan, e? Në në kushte, thonë. E thesja i buri atje, e? Dëgjoj mua. Më fal të pyes ai atje Çaplini është? Se mbaj mend. Ai atje ky i pari këtu. Apo është ja fshë. A Çaplini sa ky është Ismail Kemali? Ah, bravo, ky ka ngritur atë. Dëgjoj mua me vëmendje tash. E që mos bësh gabime të tjera dhe gafa të tjera. Po. Dy ishin kushte, jo nëntë. Ah, dy. Kushte shtatë të tjera ishin detyra shtëpie që na i dha Merkeli për t'i bërë ne. Detyra shtëpie, ne gjithë jetë detyra shtëpie, po gjithmonë kemi ngelur klasë. Do të di, ato dy kushtet e para ishte formimi i gjykatës kushtetuese dhe gjykatës së lartë. Po ato shtatë detyrat më qafsh këto. Filloi. Filloi. Detyra e parë. Po. Tirana duhet të rajë Partizanin patjetër 3-0 brenda pranverës të vitit 2020. Po pse te kjo ndeshja kush u rraf? Si më? Te kjo ndeshja Uraf Tirana më dhe. Si uraf Tirana më, pa tuaj regjista të regoj, kush është rafu. Mere vesh, kush janë Tiranësit e kush janë Partizanit. Dhe më thënë, për këtë që fjallë në ti, që do e rafi... Ose ka kaqë vjetër që s'po e redot, e kupton dhe e ka bënë kush, e ka bënë në detyrat e shpisë, këtë rafu Tirana, Partizanin bërë. Oke, detyra e dytë. Detyra e dytë? Po. Dielli i gon. Po. Dielli duhet të lindë nga perëndimi. Ama mos ja fut kot fare tani, ja budallik. Po më detyra i shqiptar budallan e vërtet. U tregua më aq idiot sa ngelëm mes natës në Tiranë se do binte tërmet në orën 11:30. Po kemi aq idiot sa të ham këtë që do aty. Dielli të linda nga perëndoj. Ja fut të huaj dritë. Është realizueshme, është shumë e kollajt. Ku do ta bëjmë më buri dot? Po ka gjë që s'bën e Tirana budalla. E drejtë. Të pranoj. A ju e lin diellin nga të doj perëndimi më? Pa. A ta nga të doj perëndimi ai. Ai po të doj bën bash. Nga Europa domethënë. Nga ai po të doj bën bash lindje perëndim. Ora nga të doj po them. Edhe është tepër e realizueshme. Ora të bëj një pyetje. Çfarë rilindje? Çfarë do të thotë rilindje? Rilindja që rilind, çfarë do të doj qefi? Për shembull be fjala un mund të rilindum? Po kur ke lindur ti? 1160-ën. Ajo e von shumë. Nuk i. Ti mbetesh këtu që je ogoni dhe Më falë, kjo ka të bëj pak edhe me ndryshimin e orës, mos gabojmë. Ndryshimin e orës. Po, ndryshon ora, një orë para, një orë mbrapa. Po, tani fundetorit, do më thënë është një orë. Edhe një pranverë, vjen një orë për... Një orë mbrapa, po? A shi do ndryshoj, Shqipëria do të ketë orën 100 vjetë mbrapa. Prapë, vajtëm në vëndëni me orën? E më e, dhe kjo është tepër e realizushme, po. A është e realizushme, po? Po, do sjarojsh. Po, sjarojsh, burdo. E shkër nuk letar. Po, e treta. Tre. Lulë Basha duhet të fitoj pa tjetër çmim të parë në radio televizorin shqiptar në këtë festivalin. Po, është fituar. Ashtë. Absolutisht me ato zëma e gjikë që ka i... Po. Përbesim në radio... Të burëm... Se sjedja. Përveç se çmimit të parë në radio televizion, duhet fitoj dhe në Eurovision vendin e parë. Kur zhvillohet kjo? Po në maj, be. Në maj, kur në maj? Në maj të vitit 30. Po duhet të thua 17 maj, pra. U 17? Po në 17 maj bëjnë gjërat e bukura. A, që janë me lule me gjëra. Lule, bravo të kjo. Të lumë. Po, tre. Si tre, po tre ishte kjo? Janë dy tresha. A, dy tresha. Po. Janë dy detyra. Po. Veshja e Diramës, këte tuti do kthehet në trendin e veshjeve të Europës. Wow, po. Gjithë Evropa do vishet si Edi Rama? Njësoj, kurse për Shqipërinë do jetë e detyrushme të vishen si Edi Rama.
do të them fillojmë nga shkollat, nga institucionet, edhe ushtria. Edhe ushtria si Edi Rama? Ushtria njësoj si Edi Rama. Bravo. Edhe dasma të goni, në banë që bëheshim me kostume popullore. Po, me velo, nuse? Jo, jo, tani do bëhen vetëm me qitjane, me poturo, poture, po? Poture, nga ato që vishen këshu, dhe poshtë sigurisht që do veshin ato që kemë veshur gjithmonë. Si? Cilat? Atlete më. Edhe poshtë? Edhe poshtë atlete. Po, atlete, po, atlete. Por e që lodhe më si... të ta shpegoj unë t'i urdo. Kjo do e t'veshja. Vazhdojmë në një bëbitë të mbush me ndë t'ju. Oj, ziu, baba im. Hajtë të vishet si e dirama. Që më i shkoj në ti? U që më në pleqeri. I shkoj. Po, po, po. Pastaj? Tjetër. Po. Televizioni RTV. RTV, po. Do kthehet i vetmi televizion kombëtar. Do mbyllen tërë të tjera. Ç'a thuam? Po, po, dhe atë do shikoj i gjithë populli shqiptar. Do shikoj filma me Edi Ramën, koncerte me Edi Ramën dhe programe të ndryshme. Lajme me Edi Ramën. Po, të gjitha me Edi Ramën. Po, më burdhet ne pak e shikojmë në çdo televizion del Edi Rama, do bëjë televizion vetë se e ka bërë, po do ta bëjë kombëtar? Prit kur do të dal nga frigoriferi në një ditë. E tha. E tha me këtë. Po. Po, tjetër kush? Po. Ke parë ti festivalin që bëhet i madhi në Venecia i filmit? Në Venecia, po, po. Nuk do quhet më Luani i Venecias, do quhet Luani i Fierit. Ndjekim kronikën? Luani i Fierit, po e mbajmë të me një sy. E, tashi? Edhe ky do shpërndaje tani, po, do quhet Luani i Fierit. Luani i Fierit. Këtë vit e mori Ilir Meta, se e dëgjove ti që tha. Ma kemur që që... Të shikojmë vitin tjetër se kush do ta marr. A, shumë më pëlqen kështu. Jo, jo, ndiq kronikën edhe për atë që tham pak më parë, veshja shikoj. Veshja. Po. Regjia, ju lutem, e kemi. Sa bukur. Po. Dhe kushti tjetër dhe i fundit. A. 6. Po 6 çfarë? Në vitin 2020 e në vazhdim tërmetet në Shqipëri duhet të bien mbi 8 ballë. Ço theore? E kuptova. Dhe në qofë se në Shqipëri bie tërmetet mbi 8 ballë, ne futemi me një herë në Bashkimin Evropian. Automatikisht, çfarë them? Futemi direkt në Bashkimin Evropian. Jo, më derzi. Jo, më agron, jo. Në rregull, te kuptova. Atëre pika e 7. Po bë kjo 6-a, për të 7-ën s'ka nevojë se ne vëmë të tërë në automatik. Europë. Jo, më jo vëmë në të sem. Hey, do ta zhvij. Ky ishte Pejkov për sot, nga unë dhe Gjefri. Faleminderit. Natë mirë, miru bashkim. Me këtë qesë e i merë lekët, më. Po, qa lekë është o zemër se nuk më kanë dhënë lekë, mua. Si? Nuk më kanë dhënë lekë, ore. Si ka mundësi? Lekët e tua s'ti apin ata? Kam shkuar 3 herë në bankë dhe më kam bërë 500 pyetje fikë si kur jam në hetuesi, po lekë fare. Nuk di që atë bëjë. Nuk e di që problemi ka me këto bankat. Po jo, mo jo, nuk ka probleme bankat. Nuk di t'ja u kërkosh ti lekë. Hajde provoj e ti. Po sigurisht që do vijon t'a provoj. Lekë të mija s'marë do t'u nga banka. Mos më bërti. Vashdo e s'për para. Të lutem, s'për para.
Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Si kalon? A jeni mirë? Mirë. Mirë se erdhë, më falë. Qa keni nevojë? Dua të bëj një tërheqje nga depozita ime bankare. Me marrë lekë, dhe më thonë. Po. Pa tjetër. E, sa lekë duni me marrë? 5 milion. 5 milion. Po. 5 mi... Sa lekë dhe ishte me marrë? 5 milion. Lekët e mia, po i tërheqë. 5. Më falë, kujtova se the 5 milion lekë. Se pa ju nërhy pak si shumë, po, pes, për që duni me i përdur, për që... Do blim sob, do blim sob. Do marim një sob. Me touch. Me touch. Sob, me po, touch. Me touch. A, soba e mirë bolë, besa, me ta bo zoti rrisë. Falemderit. E ko pa po asë një, e ko pa po asë një djali i burit hall snuses. Po? Fantastike këtë, bile pa ta djekë dorën te, se zdalote anë e zafikë, i se rrashtë. Këtë, gjoha ma bukur. Sa mirë. E, po, më falë, të shti se pa nërhy si pak si shumë, po, 5 po, milion lek, 5 milion lek, sobë dhe me blej me 5 milion lek. Po, tani ti ditë shmimet janë të shtrejnëta, teknologjia, më thetë të thash. Shtajta jonë, shtajta, po, ti me 5 milion lek blej në shpi me sobë mërëndë. Ske nevojë. Në gjithë atë e si dush se këta lek tuja jonë, mund të i tërhiqë shkur dush, po për sobë, me më një gjuhë mu, nuk i tret lek, është lek i tretën, si dush. Ti thua do me thënë, ne mos të marim sobën. Unë për sobë nuk jam, që ose ke nevoj gjatë tjetër që atë dush sa të lek të juja jonë, nuk... Jo, prit një sekundë se vërtet ka të drejtë, pse të hargjëm lek me sobën? Marim në lavatriqe. Lavatriqe? Po, me touch. Po, dgjo, nuk do të marim sobën. Egzosh. Edhe shumë falemderi që ma these, doa të marrë një lavatriqe. Lavatriqe nërëshën puna, lavatriqe. Me touch. Me touch, gjithmonë plasim me prekje, me touch. Me lavatriqe? Po. Se nuse nuk e vune re, se kështu duket në regull, është invalide, është... është... Nuk i lunë durët, nuk... Nuk lanë kështu tesha me dorë, nuk lanë me dorë. Jo, lanë, po... Për më mirë, thamë për pastërti më shumë, për... Pa, kupte e, ma thjeshte, lavatriqa, ma mirë. Mirë është, pa, ka me të qitë punë me thonë, dretën, lavatriqa, le që i hargjën një lavatriqa, so tri salda tri që i hargjën. Ma nëj, nga që i ka me të duke kolajt, ka me të futë gruja me loa teshat, ka me thonë, veç me shtypë ke, veç me nëzë, hojde loa i veni mu tha, pritë sa të thohen, ruj mas lagen, me i hekuros, me... Se, adin si mduket kjo punë mu, ti ki ardhë me gru, me muar lek, me blej lavatrice. Mu mduket si muar me lavatrice për krahut, me shku me blej lavatrice tjetër. Filon zoja, shu që me kesh nosh. Më e shpirt, po ti edhe mund të alash në një robë, themo, me dorë. Po ti, po edhe, e lajmë edhe unë s'ka problem. Digjo, as po marim as soba, as lavatrice. Jo mërë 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 se lek të juja jonë. Jo, më falemderi që ma the, po falemderi më... Po nuk e shumur pa nërhysh. O rezotri, unë ta di për ndërë. Aman më merë një makinë. Makinë? E bleu, Ana. Digjo, se i kam marrë shoqja një makinë edhe si që janë femra, kokë më kokë, do marrë dhe unë një makinë. Makinë, po, me 5 milion lek, e merë i makinë për dorën, e merë i makinë. Makinë, po. Po, ku të eshti me të pytë, shu, televizor, a keni në shpi televizor? Po, televizor. A, si u merë loj me të heqe, nuk shif një loj me këshu aksidente e gjona, aksidente rrugore, nuk keni po. Jo, ish... I shofim për... Si mërë zëtë një, po ti për zëtë ditë ka 4-5 aksidente. Po ti në që është aksidente, mërë? Po për i të zëtë me pështu gjallë, duhet me pagu makinën e tjetërit. E hojde lyje, e regulej të ati, e në regulej të tonën. Ti veshmi që i të punë vetit, këtë është... Aqë mi rekomenduar. Ore, më vjen keq, përse pas nuk do marr makinë fare unë ti. As makinës do ta marr. Po lek, pse lënë një herë për lek, se lek tuja. Jo, dgjo. Urdhna. Lekë do ti marrim se s'bën se. Po ç'do bëjmë? Do shkojmë me pushime pra. Do shkojmë me pushime. Na duhen patjetër ato lekë. Po pushime pa tash. Ja pa i këtu i qysh në fillim, çfarë na lodh tash i kot. E ku do ti bëni pushimet? Në Turqi. Ku? Në Turqi. Në Turqi. Po pushimet. Tu
Turqi. Po, mora vesh më Zoje, mora vesh se boj me ona, nuk jena, s'kena lim dje po. Po them, pushimet, pushimet, ku do nimi do pushimet? Në Turqi. Në Turqi, në Anadol. Me kalu kufinin, Turqi. Po. Ti thuj, ja shtetit për pushimet. Ja shtetit. Po si mor zotni, po ti as je këtu. Po ti ja shtetit shkohet me punu mor zotni, ja me pushu. Po. Po me pushu i rëna këtu mor burr. Po si shko ke ja shtetit me pushime. Unë bëti jap marr lekt se tuja t'jon, edhe se po më duket se s'pa du me ju dhonë ndeshti, se vetë njëri në sidër. Jo, ma jo. Ose ti falemderi që kujdesesh, se nuk gjen kështu punonjës që të Të mendojnë për ty, moj shpirt, mos se si e diti, ka që të letë e di? Shumë falemderi ti, zotë. Ka me tonë, në kështë kisha ndurë, sa me u lënë në i sugjerim. Do me thënë me lekët... Me më në gjukë mu si mërëni. Me ja bo domin vetit, në që me dollë me lekë ndurë i herë, domi i morë ti 5 milion i tu, një aty mos 10 metash dollin e të grabisin. Po si, po ku shkëndi me 5 milion. Po në kena fri, ku morë i mbrogen me shku në shpi. Jo më të drejtë, ku Jo se ka të drejta e me 5 milion. O, më falë, o zoj, me një atë qesë në tur, dhe në me dole jashta? Po, kam bletë sa mbëlsira për shpinëre. Po, i hangë shmeç nosht, po me një atë asë mund delsh jashtë, se po kujtoj njerë se ki mor lekte, po ju dalin e ju grabisin e ju bojnë dëmë me qesë në tur. Mo e shpirt, leri mo e mbëlsirat. Leria zotrisë mbëlsirat. Leria! Falim derit shumë. Gjo, gjo, heq. Kalo pak një sekundë të luta. Sa herë doni, sa herë keni nevoj mu konsultua, gjo? Shumë falemderit. Shumë falemderit, për teta. Miro poshim. Që ishe mërzitur kot, sa njërës të mirë ka në botë që si dimna, edhe si njojmë, ajde tani në shpi. Se në fundit banka në shërbim qytetarve është. Vjera, klasja të preft. Uajnë që bëth, gjove... Qa ke bërë shume, qa ke bërë, rape, barku, s'ke vënd t'i edhësht, ku t'i edhësht, ku t'i edhësht, ku t'i edhësht, u këpute në bëthi, nuk e shë, unë jam se murë po vdes. Qo, moj qo, vidit e vëndi vetë, ku e kanë vëndin. A vërësht, pa kur ishe se murë që t'kjëndrova në kokë. Po, po, t'i ke, moj ti, ma për përinati, apo si është puna jote? Po, ku t'i edhësht, Sot është data një dhe nuk dua që t'ja hapësh derë nasi një njëriut. More vesh, moj. Se me qaka data... Sina vete muaj, tërës. Si, mos e hapë derë nasi një njëriut, nuk dua njëri në shpirë. E mime se s'ja hapë. Po, se hapë, se kështu të thash dhe herën e parë dhe nuk më të qove. E vjerve heja, bëri këmë. E be, ti usë të mure, lek për këtë, lek për atë, pritë për fjellë, nuk nga delë. Ashtu... Se për optojmë gjithë ditë nuk. E dime, du bëfshë... Edhe kujdes, mos e idhë më këto aty, se do ikë në punë. E mora, do ikë në punë. E... Haj, kalof shmirë du bëfë të me... Rofë. Se fshkjafë, një Allah mosarë që me gjafë. Fuqan dhe të fuqa... Shëntire e drekit nga mu poftise. Bo mari mutit, vati më mori këta e putanën për grua. Jo, jo, si kur kisha unë, ja për vitëm. A, dera, jalla. Oj, zezë, thuaj. Pritë se ashtë, jalla, se jam se murë me meren mëndë. Pa, po, barki madhë që më ka hequr, jalla, të hëngërt mërtja. Kush do jetë? Mësë është ajo budalat, ka zë data një, hajtë hapsh derën. E, zezë, që nga qupa ime. Ti themë s'ka njeri budalat që kam edhe këte. Hajde me qyqe, hajde me, hajde, hajde me mundove, hajde me qyqe, hajde me amat. Hajde me, hajde me qyqe. Jam se mur, jam se... Pa të dikë për të hapur derë. Jam, a vash, pa të dija unë që qëti me... U e zezë, a thoi. Dikë, e si të jep, si zi u balo. Ah, pleqëria, se di, nuk e di, nuk asi pleqëria, që du befte me me, ajo zarba, ma bajke drekit, ma baj kam njeri në shtëpis e shdata njetha. U pika. Erde ti të se shau, tha që edhe muajnë e parë erdi ajo dhe në vati i flamë në shtëpi, po të të marit të keqët. Me muaj kishte? E për ty. Me në të mune. Ta haqë kemi atë. Po si. E po urrita në këtë shpi, vajze, kësa i shpi, e të vit jetë të më betë, zonjë shpi e këtu me. Të befte me, me, po i në qikë. E të mos më arce. Well... Kushe, mos e hapë, shtë, full me zetë të ullë, s'ka njeri. Nuk ka njeri, jo. Po ta,
Ta provoj njërë me? Ta shikoj njërë, se nuk i di... Tu bëfte me me... Se na kërcasin dhe taka me me... Donim dhe taka neve... Kushet? Gjevojica... E me kalliqi me budalaqke dhe i kitë, hajde lere këtu, hajde... Hajde me lere të tosh! E le, e le... Ka njëri thua, nuk ka njëri! Me me... Ishte në dorë... Ishte në dorë... Ka gjë në dorë me... Fute me fute zarbe, fute... Ape mojane, ape se më... Ote me... Hajde me në Gjevojica, hajde... Ishna pas ka ardhur... Mirë të na erdhe, mirë... Ti mojnë... Mirje, me shëndet... Atë kalaballë e ka në gjithë... Mirë... Po si mu bere me motër, si mu bere... Zoti, mas që po me mbanë bi dhe... Shumë rëndë kam qërë... Keqë, e? Rëndë kam qërë... Ska qërë mirë mamaja, jo... A ne, eshte birozë... Virozë... Eshte virozë dhe ki kujdes për të... Buk të thekur dhe kozë... Ashtu eshte... Si i ke andetimin... Mirë farim dhe... Mirë atë kalaballë... Mirë... Ju mirë geni qërë... Mirë që gjithë... Në shpia... Mirë... E kam beqarë akoma qa kalaballë ku i thua... Eee... Eshte gjitha kjo me posa... Bashkëtoj me një italiane dhe e la kjo atë... Bravo, bravo... Se smerë të vesh italishtë dhe e la... Si andetë e me motër mirë... Po ashtu qa të them... Temperaturë... Barke të vjela... Virozësh po jashtë ke dalë... Ku të dalë shftatë me kjoqe... Parënshi do lë mbakofi dhe njërë... E dalë jashtë, thotë... Ashtu me... Shqyra zotë... U në rëta jo... E shtë të theme... E shumë mirë, digjo... Pesolla dhe pak shu komposto kumbull... E të ndimonë për të dalë jashtë, shumë mirë... Me në po pëse u arëgjove me kjoqe... E pëse u arëgjove... E me tani më së bëbë dalë... Po ti bolë të vishme e kemë... Po kam nevoju më për në këtome... U pika... Edhe atë të benja të vinja duar boshën e ty dhe... Të më vesh të vesh tërmala, të më vesh të vesh. Jalla. Pësha ka, me mështë. Ika ta, ika. Ma të kam si mojë. Ika pak, ta. E dhe, dëgjo. Urdera. Ne, ki kujdes, temperatur, kujdes, me të ftota, me... E me se si jam familë, po ikë pyrdu, se jam aq keqë, po ikë. Ika se kam lënë dhe gjellë në gjallë. Na, mos pikë duar bosh. Një protokalli, po mos të shikoj e zarba më bërshkallë. Dëgjo. Kjo qafë. Kam lënë gjellë në Ti me zemër dorin, sa ditë ti? Në rinja 2-3 ditë, në 2-3 ditë arri. E keni punë, e? Po ta shiti të rinë që në kokë kamas. Punë, shiko punë. E me 4 orë, ik! Pa ka zorë, bete, një 4 orë. Sikur sot e një vazë o këput në bëth. Të temë nuk e gjenë gjë. Nuk e gjenë gjë të temë se është si mushkesh. E, lafe, po hajte. Dë gjo, edhe po vdi që në beni në një zëhet. Qa tha me, qa tha? E me ti lope? Asgje. Po vdi, qëta në lejmroni? U me hëpë shmund, gjare! Vdep që shava! Zarbe dreqit. Po qka prurë, ta shikoj mje? Mere tani ku do të afusim këte, që se më vje ajo tani. Afusim... E në gjene e thot që ka berë kem njeri. Po këtu se nëzajs në qantë me mama? Ku të afusim të... Shiko... Të... Kamaj, qa po bëni? Ua, na pas ka ardhur halla. Na pas ke bërë këmë, moj halla? Si e, maj nëse... Qo e bythën, më tako, hajt. Na me na, dashke ti qosh dhe e bythën ti kësaj. Si e. Si një të reja si funa jatë. E, ke të drejt, ha? Ullu mal të dali hëna i thonë kësaj. Po t'i vetë e rësie. Ako e si motra aty dhe... E? Si e. Ja, ashtu jam, si më keq nga që... Qa po sot, erdi njëria, s'erdi njëria. Jo, as një Këm në mbare ka halla. Ha, mojti. Po ti gjumë dhe në drekë, së vjetur. Që gjumë i thua, ma? Shtrije mund të flej gjumë. Pjen halla. Shtrije më prapun. Pjen e nga Gjevojica. Apo se flet me zëtu ullët ajo. Mirë, mirë. Sto lozë me tope atje, atë bej. Atë, tope, qaj ka e, lapi me tope. Qaj atje. Kompjuter me mama, kompjuter. Po mirë, moj, vjerë. Kur dhe ra? Të thashë mu se apë dherë njëri u ty? Ha? Apo, loj që nga bëri këmë halla sot me. Jo, kam të mbare, ta. Kam të mbare. Kje me këtë ti me kjo që më mërë të keqen se kam gjakun tim e kam e vlat. Ne, s'ke faj, nuk e faj. Po që po isa qëtoshte, apo s'ja të të veta. A kusha ka liqime budalaqk? Ne, mirë, mirë. Erik duar vjen, duar bosht, jetra kjo, tu thafshin dhe gjove. Mirë, mirë, shuqy që pas këni bërë qep. Moj, Luli mori në telefon. Eh? Luli. Qa thot me? Luli, thotë, mori në telefon. Fasule. Luli, moj Luli. Aha. Dëgjo.
Të porosit ndonjë për të ngrënë, se s'kam gatuar gjë, se kam qenë në punë gjithë ditën. U, jo, jo, mos u mërzit, se ja, kam gatuar unë ca petulla. To më kanë dalë si pite në fakt, po... E po mirë. Që kështu ham këto. E po mirë, dakord, me qënë se dhe në Gjevojica nga ka sjellë Reçel Qershije. Ka soli me! Reçel Qershije. Për mprosa me! Eshte mprosa me! Korba, ane! Ta keme! Po të kam blenë salcën e domates me korbë, na më i kompost, në të në bërë. Shesh me stil është veçanti, të jesh në mod është arritje, dhe për të gjitha këto kujdeset Berlintex. Vishu mirë, vishu lirë. Ju presim në Berlintex Outlet. Faleminderit që kujdesesh për ne në Alfazar.